ore në ajnë fraqëri në këtë shtetë, ku vogrëshët të cilët sa po kanë përfunduar klasën e parë, përshënojnë festën e abetarës. Këta vogrëshë, vargjeve, këngëve e valeve, po të regojnë një mëritin të re që kanë përfuar për gjatë për ti viti. Këtu po mbretëra një atmosferë mjaftë e hareshme, s'pas të mësjet e tivë, kur pra nesh janë vogrëshët të cilët janë e ardhmja e Kosovës. Kjo është organizimi i pari kësaj shkolle, nga se gjatë javës dhe të ketë edhe tri organizime të tjera, të tri klaseve të tjera, rreth shënimit të festës së abetares. Për më shumë, po ju lë me atmosferën që përmbretëran aktualisht këto në këtë shkollë. Atëherë pranë meje kam edhe mësuesën e cila është përkujdesur për organizimin e kësaj feste, është mësuesja Ferdita Mustafa, përshëndetje. A mund themi se si ke kaluar me këta fëmijë, si është bërë organizimi kësaj feste dhe gjithçka rreth këtyre vogëlushëve të mrekullueshëm? Faleminderit shumë, me siguri se të gjitha mësuesët e dinë këtë se nuk është e lehtë asgjë të përgatisësh diçka të tillë me fëmijë kaq të vegjël, por sidoqoftë pa marë parasysh do të të vështërsive që kemi kaluar, unë e shpresoj dhe mendoj se deri këtu ka qenë gjithçka e suksesshme. Me organizimin e nimajve të mjo, keni pasur për krajën e prinderve, voglushët si kanë qenë, a janë të gëzuar e të festës abitares, për gaditje si kanë shkuar gjitha këto? Po, është me vërtet për organizimin, do të të shumë mirë që e ka mundësin, tani ti falenderoj edhe prindrit ma të televizionit, kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë, pa tjetër që dhe fëmijët, me siguri ata janë në radhë të parë, lidhur me organizimin, sepse do të thotë gëzimi tyre, po e përgatisim një fest, po na prej diçka e madhe, nuk ka mungu vullneti, interesimi dhe dëshira tyre asnjëherë. Është kjo hera e parë që përbën një gjë të tilla, është kjo tradicionale për këtë shkollë, diçka rreth organizimit festës në përgjithësi dhe për gjenerata tjera? Jo, kjo fest, unë mendoj, besoj që mendojnë edhe gjitha mësuesit tjera, është tradicionale, do thot me shumë vite me radhë kjo festohet në mënyrën më të mirë të mundshme në çdo shkollë besoj në çdo shkollë. Ju faleminderit shumë. Dëgjova që janë edhe tri klasiera që kanë me marr pjesë, do ta bëjnë organizimin gjatë javës. Ju dëshiroj suksese edhe juve dhe studentëve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve. Atëherë kushtrim kaq kishim nga kjo lidhje direkte.